sekuestrohen kamerat e sigurisë në tunelin e Krabës për llogari të hetimit për shkakun e aksidentit të deputetit Sokol-Oldashi. Prokuroria e Tiranës pas administrimit të dosjet akt ekspertimit autoteknik që ABC News e publikoi pak ditë më parë, administroi dhe pamjet e tunelit, ku makina e deputetit duket që hyn dhe del nga tuneli pak minuta para aksidentit. Sipas hetuesve, pamjet nuk janë shumë të qarta për shkak të shiut në hyrje të tunelit dhe tymit brenda tij. Të zbardhur ngjarjen, hetuesit e çështjes kanë marrë pyetje pronarin e lokalit pranë vendit të aksidentit në fshatin Mushqet të Krabës, si dhe disa banorë të zonës, që në momentin e aksidentit kanë shkuar aty pranë. Gjithashtu prokurorët kanë kërkuar nga kompanitë telefonike zbardhje në mënyrë analitike të thirrjeve hyrëse dhe dalëse të shoferit të deputetit. Për të provuar pretendimin e tij se ka qenë duke folur në telefon në momentin e aksidentit. Ajo që për hetuesit ka një ngërç ligjor është mos kontrolli i tabulateve të deputetit të ndjerë, për shkak të imunitetit që kishte. Pasi me anë të zbardhjes së tyre, prokurorët mendojnë se mund të identifikojnë vendin ku ishte deputeti para aksidentit. Për llogaritë të këtij hetimi, mësohet se prokurorët pas marrjes së tabulateve telefonike të shoferit do ta marrin atë në pyetje, të sqaruar ndonjë detaj të mbetur enigmë. Shoferi së bashku me deputetin Iglicara ishin të parët që mbërritën pranë makinës së deputetit dhe më pas atyre ju bashkuan edhe dy punonjësit e patrullës së policisë në tunelin e Krabës. Prokurorët sqaruan se nga këqyrja e mjetit janë gjetur telefoni, ora dhe çelësat e makinës që janë dërzuar familjes, por mbetet enigmë mungesa dhe mosgjetja e portofolit, të cilin familja po e kërkon. Gjithashtu mësohet se në makinë janë gjetur disa gjurm gjaku që janë dërguar për ekspertim krahasues në laborator, ndërsa raporti i mjekësisë ligjore dhe mjekëve biologë ende nuk ka përfunduar.